Çfarë interesash përfaqëson guvernatorja? A mund të shpjegoj kush? A ka shqiptar që nuk pret një reagim të saj për këtë ngjarje? Përsëri, ju them unë, komentet për këtë ngjarje janë përvluse. Janë përvluse. Përke? Për ata që janë të implikuar në të. Në lojën e saj, guvernatorja është i McGonigal. Ndaj të cilës janë shua akuza për gjitha format e korrupsionit. Por në qofë se McGonigal nisi me manipulimet me dosje ruse, guvernatorja vazhdoj veprën e ti të zezë me shpifje trillime.